Dakordësia mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike për reformën zgjedhore ka shqetësuar gratë deputete të të dyja kahëve. Mbyllja e listës me 1/3 e kandidatëve dhe hapja me 2/3 sipas deputeteve të Kuvendit të Shqipërisë nuk siguron përfshirjen e duhur të grave, thon ato. Për këtë shkak, deputetet e PS, Etilda Gjonaj, Lindita Nikolla, Elisa Spiropali dhe deputetet e PD, Albana Vokshi e Dhurata Çupi, kanë dorëzuar në Kuvend një amendament për ndryshim, ku kërkojnë që në listat e hapura, kandidati i tretë në emrat fitues të përkasë gjinisë më të papërfaqësuar. Kjo do të thotë se nëse në Tiranë një parti politike do nxjerr 3 deputet në listën e hapur, deputeti i tretë do të jetë grua, pavarësisht nëse fitues mund të jetë një burr me një numër të konsiderueshëm votash. Pra, nëse një kandidat burr del i treti në votimin e hapur me një numër prej 7000 votash dhe një grua merr 300 vota, vendin e merr kjo e fundit. Sipas burimeve, ky amendament ka marrë dakordsinë e dy grupeve parlamentare të PD e PS, teksa deputetët caktuar të të dyja grupimeve politike nuk e mbështesin këtë ndryshim. Sipas tyre, në listën e hapur nuk mund të bësh ndryshime të tilla, sepse prishet gara e hapur mes kandidatëve.